I ka një vit kur Komuna e Ferizajt pati marrë vendim për subvencionimin e nxënësve të shkëlqyeshëm të shkollës së bujqësisë në Ferizaj, por deri më tani nga ky subvencionim nuk përfitoi askush. Drejtues të kësaj shkolle pohuan se prej publikimit të këtij vendimi, interesimi për të regjistruar në këtë shkollë ka qenë i lartë, por nxënësit janë zhgënjur që projekti në fjalë nuk u zbatua ende. Ky projekt lërema që nuk gjeti zbatim asnjëherë, por në dokumentin e rishikimit të buxhetit për vitin 2016, Drejtoria e Arsimit e hoqi edhe si pozicion. Drejtori Muhamet Halili sqaroi se mjetet e parapara për këtë projekt janë hequr, pasi që subvencionimi do të ndodh direkt nga Drejtoria e Bujqësisë. Gjitha grantet, gjitha subvencionet të cilat jep Drejtoria e Bujqësisë kanë miksuar nxënësit, të cilët janë më të mirë, të cilët i kemi vendosur në sekretar në bazë të marrëveshjes mes dy drejtorive, edhe në ashtë mënyrë nxënësit nuk kanë mbet pa e gëzu subvencionin. Na mos e bëhet duplifikim të granteve në këtë rast të subvencioneve, po në bazë të planifikimit të cilat i ka Drejtoria e Bujqësisë gjatë vitit kalendarik, do thotë, këtij vitit, do t'i gëzojnë nxënësit gjitha subvencionet. Këtë projekt të cilin kemi planifikuar ne si Drejtoria e Arsimit, e kemi redesinuar në blerje 2 kombibuze për fëmijët me nevoja të veçanta, të cilat jashtëzakonisht kanë pas 2 kombibuze të nuk i ka besuar për së afërm i kushtit. Por, Drejtoria e Shkollës Zenel Hajdini në Ferizaj vazhdon të shpresoj në këto subvencione, pasi që pushteti ka paralajmëruar se për nxënësit e dalluar do të shpërndahen sera familjare. Ne kemi bërë disa kërkesa, domethënë me propozimin e profesorëve përkatës, unë kam vetu, ja kemi dorëzuar këto emra të nxënësve, domethënë në Drejtorisë së Bujqësisë dhe Drejtorisë së Arsimit, edhe ata ju kanë dhënë sera, kështu që nga nesër fillon implementimi ose shpërndarja. Sa sera kanë më vonë për sa nxënës? Është në vlerë 7500 nxënës, 12 nxënës për duket janë. Nxënësit si janë përzgjedhur nga shkolla? Po, me propozim të profesorëve të landëve përkatëse. Që domethënë edhe pse fjalët janë kanën po mënoj prej Drejtorisë së Arsimit që nxënës të shkëlqyeshëm, me qenë se nxënës shkëlqyeshëm nuk ka pasur në sasi të mjaftueshme, kështu që realisht kanë përzgjedhur nxënësit pak më të mirë që janë. Edhe pse ky vendim nuk ka rezultuar i kënaqshëm me numrin e nxënësve të regjistruar në bujqësi, Drejtori Halili thotë se një sensibilizim më të madh e kanë bërë si vjet. T'ju them të drejtën, vitin e kaluar ka qenë pak si me vonesë, për shkak se kemi qenë qysh në korrekt kur kemi bërë këtë marrëveshje mes dy drejtorive. Këtë vit jemi më të përgatitur për shkak se kemi bërë informimin e gjitha shkollave nga një ekip profesional i cili është kuadër të shkollës së bujqësisë për të bërë reklamimin edhe njohjen e nxënësve me profile të cilat ekzistojnë në kodët të shkollës së mesme të agrobiznesit dhe teknologjisë, edhe një herët për subvencionet të cilat i përkrau Drejtoria e Bujqësisë të gjitha ato nxënës të cilat janë të shkëlqyeshëm edhe tregojnë suksese të mira në mësim. Ndryshe, Drejtoria e Arsimit paralajmëroi se pas shpërndarjes së serave, nxënësit e shkollës së bujqësisë në Ferizaj muajt në vazhdim do të përfitojnë edhe koshere bletësh, vreshta dhe disa subvencione të tjera nga Drejtoria e Bujqësisë.